Avokat, përshëndes, faleminderit për kohën, mirë se erdhët në ABC News. Faleminderit, kënaqësi ime. Për ta nisur me veprën penale, bllokimin e rrugëve. Thjesht një rikujtes edhe në gjuhë, po themi, profesionale, pse konsiderohet dhe si argumentohet juridikisht kjo vepër e tillë, pse konsiderohet një vepër penale? Patjetër, është një vepër e cila parashikohet nga Kodi Penal, që ka të bëjë me bllokimin e rrugëve, prishjen e qetësisë publike apo edhe manifestime të tjera. Duhet thënë që ngushëtohen në rast konkret, ngushëtohen dy ligje, është ligji i vitit 2001 për tubimet publike, si dhe Kodi Penal. Ligji i vitit 2001 për tubimet publike në nenin 8 parashikohet ndalimi i bllokimit të rrugëve, sheshave apo ambienteve publike kur përbën rast dhe shkak për sigurinë kombëtare apo për kryerjen e njëjë apo disa veprave të tjera penale, siç është rasti konkret. Megjithatë, e drejta për të tubuar dhe për të organizuar dhe për të manifestuar është një drejtë kushtetuese dhe që parashikohet nga Kushtetuta dhe nga Konventa Evropiane e drejtave të njerëzit. Por patjetër që duhet të bëhet në zbatim të ligjit për tubime publike dhe të Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë. Po, dhe për qëndruar tek parashikimi i Kushtetutës Republikës Shqipërisë për raste të tilla, edhe pse edhe kolegu që kishim një lidhje drejt për drejt Ervin Leka e nënvizoi, kujtojmë edhe një herë se cili është dënimi për jo vetëm organizatorët, por edhe ata që e kryejnë këtë akt bllokuesit e rrugëve, po. Vepra të tilla, patjetër që kur shoqërohen dhe me pasoja të rënda, mund të dënohen nga 1 deri në 3 vite burgu dhe më pas kur pasojat janë të rënda për rendin apo sigurinë publike, pra rasti do për shembull që mund të bllokohet një rrugë dhe në të duhet të kalojë një ambulancë dhe në të vdes një qytetar, pa për ta bërë më të thjeshtë për qytetarët, kur pasojat janë të rënda mund të dënohen me burgim deri në 5 vite burg. Mosbindja civile si formë e protestës është ndër më të ashpër. Pa tjetër që organizatorët dënohen si pas ligjit, sepse ndryshe është protesta dhe ndryshe është mosbindja civile, një protestë duhet që të njoftohet shefit të komisariatit, duhet të njoftohet personat të cilët janë përgjegjës për mbarvajtjen e protestës, numri protestuesve dhe vendi ku do të zhvillohet ai. Ndërkohë që këto bllokime pa tjetër që duhet dhe janë të paligjshme, janë kundërshtim jo vetëm me ligjin dhe me kushtetutën, por edhe me kodin penal, që sa po e shpjegova, të cilat mund të dënohen deri në 5 vite burgim. Po, po, nga krau tjetër, kundër argumenti i dhënë nga opozita, konkretisht nga Zoti Bardhi, është se organizimi është i ligjshëm dhe se policia duhet marrë masa. Nisem edhe nga formimi profesional i Zotit Bardhi, ai është një jurist. A nuk ka kundërvënie, po themi, ky argument, ky qëndrim i tij, duke njohur mirë mënyrën si është ngritur Kushtetuta, si është ndërtuar ajo? E treta, për të protestuar, pa tjetër që parashikohet si në Kushtetut, ashtu dhe në Konventën Evropiane të drejtave të njerëzit. Por, sa po e thashë, që mos bim në përsëritje dhe mos bim të njëjtin qert, protesta, tubimi dhe mosbindja civile, apo bllokimi i rrugëve dhe vendeve të tjera të kalimit, janë dy nocione tepër të ndryshme. Patjetër që e drejta për të protestuar është një drejtë që bëron nga Kushtetuta, që do të thotë që qoftë Zoti Bardhi, qoftë organizatorët e tjerë, zgjedhin vendin ku do të protestojnë, njoftojnë policinë jo më vonë se 5 ditë nga dita që do të bëhet protesta, përcaktojnë, pra janë të përcaktuar vendin ku do të kryen, sa protestues për afërsisht do të marri pjesë, emrat e personave që do të drejtojnë protestën, cilët do të marrin pjesë në protestë si folës publike, dhe numrin e personave të cilët janë mbarvajtës të protestës. Pra, kjo është nocioni juridik i protestës, nërkohë që mosbindja civile ka të bëjë me blokimin e një apo disa akseve të cilat janë të rëndësishme për rendin dhe sigurin publike, por edhe për sigurin kombëtare. Në këto kushte, mosbindja civile është e paligjshme. Protestat dhe tubimet në përputhje me ligjin për tubimet janë të ligjshme. Tani nuk e kam parasysh se çfarë do të thotë Zoti Bardhi me protestë apo me mosbindje civile, për të duhet pyetë Zoti Bardhi. Pa diskutim dhe me të drejtë, po, me qënë se jemi tek veprimet e drejtësis, jo më larkë se dje, Berisha, për posë deklaratave ti,
për organizim, për mosbindje civile, të bëra në mënyrë të vazhdueshme, edhe pse u votua vet, bashkarisht i ka bërë thirrje në emër të Partisë Demokratike, Parlamentit Europian, Komisionit Europian, Bashkimit Europian, SHBA-ve, që të heqin dorë nga mbështetja që po japin drejtësisë edhe punës që ajo po bën. Ju si avokat, keni një koment për këtë, çfarë do të thotë kthesh pas dhe sa vlerë ka, po themi, një thirrje e tillë nga dikush që nga partnerët ndërkombëtar është pallur non grata edhe duke pasur parasysh pozicionin ku është Shqipëria në rrugën e saj drejt integrimit. Kjo të kujton një thënie të famshme që ishim mirë atëherë kur ishim keq, që do të thotë për zotin Berisha, përpara vitit 2016 ka një lloj, le ta themi, nostalgjie për sistemin e drejtësisë. U besoj që reforma në drejtësi dhe procesi që pas sjell efektet si pozitive dhe negative për çdo person, është një proces irreversibël, por është një proces i pakthyeshëm që ka marrë rrugën e tij. Të kujtojmë që të paktën struktura e posaçme për edhe gjithë reforma është një investim i Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe i Bashkimit Evropian, dhe si tillë besoj që nuk mund të preken. Patjetër që një apo disa politikanë të cilët janë vënë në akuzë tani më formale nga struktura e posaçme, patjetër që do të kenë objektivat e tyre, por nuk e besoj që do të jetë rasti, pasi nëse do të mbajmë parasysh për të shkrirë, le ta themi, apo për të shfuqizuar këtë strukturë dhe për të zhbërë reformën, kërkohen ndryshimi i kushtetutës dhe kërkohen 94 deputet. Qoftë Partia Demokratike, qoftë ish Lëvizja Socialiste për Integrim, apo sot Partia e Lirisë, nuk i kanë këto vota. Kështu që ky është një diskutim. Një kote është një stuhi në një gotuj dhe si e tjilë e tapim të gotuj dhe nuk ja vlen as ta diskutosh dhe më ta komentosh, sepse praktikisht është e pa mundur që Zoti Berisha dhe Zoti Meta të ndryshojnë kushtetut. Nuk i kanë votat edhe pse mund të kenë vullnetin për të ndryshuar kushtetut. E qartë edhe drejt, kjo vetëm një moment për sqarim, ndër tjera Zoti Berisha thot se duhet angazhohet Komisioni i Venecias për të rishqyrtuar mënyrë tërësore sistemin. Që në Komisioni i Venecias këtu? Si mund ndikoj? Në besoj se Zoti Berisha është i keq këshilluar. Komisioni i Venecias është një komision ngritur pranë Këshillit të Evropës, i cili mbi të gjitha është një komision këshillues dhe ka të bëjë me drejtë përse drejti me çështje kushtetuese. Mbase ka parasysh që ndryshimin që sapo e thash të kushtetutës dhe të ligjeve organike, të cilat tani më duket se janë të kalcifikuara dhe do të sjellin dhe do të prodhojnë pasoja negative për personat të cilët mund të jenë subjekte të kësaj strukture, por pozitive për shqiptarë dhe qytetarët e Shqipërisë. Avokat, shumë kënaqësi, biseda, ju përshëndes. Kënaqësi, si të thonë, mirë përshëndes.